Ish-kryeminist Sali Berisha i konsideroi edhe nga Durrësi zgjedhjet e 14 majit etike për rivendosjen e pluralizmit në vend përmes institucionit të votës. Berisha ftoi çdo qytetar dursak pavarësisht bindjeve politike për të mos qëndruar indiferent ndaj të keqes që sikundër tha ka dëmtuar qytetin turistik të Durrësit. Një fjalë e urtë popullore thot: e keqja nuk ka fund. Nuk ka të vërtet më të hidhur se sa kjo. Por e keqja nuk ka fund vetëm atëherë kur njerëz të virtutshëm qëndrojnë indiferent ndaj saj. Unë kam bindje se me 14 maj ju do votoni për ndryshimin e Durrësit, ndryshimin e Shqipërisë. Berisha tha se kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë Igli Cara ka vizionin dhe vullnetin për të shërbyer qytetarëve të Durrësit, ndërsa e kundërta ndodh me rivalen e tij socialiste dhe dy mentorët e saj Dako dhe Çela. Ajo del nga sirtarët e gjushit. Ajo ka një dyshe, që është dyshja nga më mafiozët, jo në Shqipëri, po dhe në Ballkan dhe më gjerë. Gjushi dhe ai Ardian Çela, mikpritësit e Massimo Denaros, nxënësit e ti në Shqipëri, gjush, thujë dursakve, sa pajat nga taksat e tyre i ke dhënë McGonigalit, do t'a gjejmë edhe do bësh përgjegjës për to. Berisha ripërsëriti ftesën e Carës për përballjen publike të kandidatëve si një mundësi për ballafaqimin e dy alternativave para qytetarëve. Marrë dhe suflet me vete, gjushin dhe telen, aty mrapa. Ti marë, se nuk fjerë do të ajo, ti marë. Që të marrin dursaket dhe dursak të vërtetën, shkon dërton, konstruksion e betoni vetëm për të vjedhë, sepse këta nuk pyesin për qytetarët, këta pyesin vetëm për llogaritë e tyre bankare. 14 maj është fundi gjushit i Ardian Çelës, fundi Edi Ramës.